Dhe tani do të kemi një lidhje direkte me kolegën Saranda Bujupin, e cila ndodhet në Malishev dhe si duket ka pranë dikë për të intervistuar, të ndjekim detajet se cili do të jetë në fakt bashkëbiseduesi dhe cila do të jenë edhe zhvillimet që raporton Saranda nga qyteti i atjeshëm. Ndërkohë, vullnet, përpara se ta kalojmë lidhjen kryesisht te Saranda, pas intervistës që do ta ketë ajo, do të kemi disa minuta reklama dhe pastaj kthehemi me zhvillime të tjera, me lidhje të tjera që shumë qytete dhe komuna na kanë mbetur ende pa i përfshirë në këtë transmetim maraton, kështu që menjëherë pas intervistës, pak reklama dhe pastaj kthehemi me transmetimin direkt. Po, mirë më njësë Naile, mirë më njësë Vullnete, për të ikur gjitha ankesave së shtoftë, se jo, kemi ardhë mranda në zyre, jemi në zyre në kryetarit të komunës, zotrit Ragip Begaj, me cilin do të zhvillojmë një intervist të shkur për para prakisht për gjithë qytetarët të cilet janë me Klan Kosovën, kanë qenë djedh gjatë gjithë ditës së bashku me neve duke i përcjellur komplet procesin zgjedhor në nivel të vendit, e ne unë së bashku me kolegun tim Florent Zeqaj dhe kameramanin Dardan Fetau kemi qëndruar rreth këtyre fshatrave të komunës e Malisheves dhe Drenasit, ku her pasere ju kemi sjellur dhe kronika rreth mbarvajtjes, por edhe gjëra tjera të cilat qytetarët kanë e vazhduar ditën rutinë të tyre si një të djelë familjar. Ne në Malishev, në mesin e 53.829 qytetarëve me të drejtë vote, kemi statistika që djeg, deri më tani që janë dalë, rezultatet kanë votuar 20.28% të qytetarëve, edhe në këtë komunë rezultatet e deri tashmë që KQZ-ja ka publikuar janë në këtë mënyrë, partia Nisma është renditet si e para me 36.60% ose më mirë të themi 7236 votues. Pas nismës vjen Partia Demokratike e Kosovës me 22.92% të votuesve, ose më mirë të themi 4532 qytetar kanë votuar këtë parti. Pastaj renditet Lidhja Demokratike e Kosovës me 19.80%, Lëvizja Vetë Vendosje me 12.96%. Këto janë disa prej dënave të cilat i kemi marur të freskëta nga KQZ-ja, ndërkohë se që paralajmërova pranveje e kam kryetarin e komunës, zotri Ragip Begaj. Mirë mëngjes, zotri kryetar. Mirë mëngjes, mirë se erdhët, ju falenderoj shumë juve, Klan Kosovës, për punën që keni bërë me Malishevën, ju falenderoj gjithë qytetarët e Malishevës, që kemi kalu një proces, sincerisht, kulturuar mbi një proces jashtëzakonisht mirë që asnjëherë s'ka ndodhur me kalu procesin se do pas një problem. Unë jam mirë gjithë gjithë atyre që kanë votuar dhe ka shprehur vullnetin e vetë. Rezultatin është ai që është, është i pranueshëm për mu, për arsye se ka bërë të respektoj vullnetin e çdo qytetari të komunës Malishevës. Unë jam mirë gjithë gjithë atyre që kanë punuar si duhet dhe ka shkuar procesi si duhet dhe kjo është një kulturë që kemi kriju vitet e fundit dhe besoj që kanë vendin për para. Nuk jam ndoshta me dhonë shifra për nivel vendi, besoj se edhe për pres që nisma ta kalej për rogën zgjedhore. Malishevë marë në prapat për imotin e fitohusit dhe jam një njërë zhjetër në zhjetër që nga kanë thonë besimin prap me vazhdo punën së bashku dhe në zhjetë ashme. Edhe pse këtu ka qenë zhjetër për nivelin qëndrëll, prap se prap i bjebarë dhe nismës për asyrës në subjekti maj mantë për mund Malishevës, edhe për besa i kemi shku mirë, edhe jemi mirë, jemi në ato parametra që kemi qenë që nga filimi. Nështë ka paka shumë dikush në kriti, dikush në briti, për në shumë të vogla dhe nuk ka shumë diferenca në doja mes subjekte dhe politike, në atë nivel që shka qenë dhe në filem. Për kundër festës së mbrëmshme, une së bashku me kolegët e mi kemi qëndruar deri pas mesnatës këtu, por si duket sot Malisheva është shumë e qetë. Jeni të informuar rreth mbarvajtjes së mësimit, gjithçka ka filluar qetë në komunën tuaj? Çdo gjë është në rregull, ka filluar puna për sëmbori siç fillon çdo herë. Unë e kam princip pavarësisht se sa vënduhem në gjesë jam nduhe atit në punë gjithëherë. 48 vitë asë njerës nduhe më vënu në vend punës edhe dojtu e rasimit ishte në gjesë. Nuk kam asë një paralim, lejmërim që ka pas një pengisë në shkullë edhe bëse gjitha shkullët e kërë të du përqisin mësimur. Edhe organet komunale, gjitha institucionet janë nivel të tyres edhe kështu të tismë për para. Zotri Begaj, faleminderit shumë edhe për bashkëpunimin e djeshëm edhe për këtë intervistë. Faleminderit shumë juve, faleminderit përshëndetje për gjithë shtetëtorët që tani na shohin në të gjithë shtetëtorët e Malishevës, kudo që janë, jam shumë mirënjohës për besimin që na kanë dhënë. Faleminderit shumë. Faleminderit edhe juve në studio, Naile Vullnet.